Për rëndësin dhe sfidat që i ka profesioni i mësimdhënies, në kronikën vijuese sjellim rrëfimin e dy mësimdhënësve. Ato shpresojnë që të gjithë të reflektojmë më shumë në mënyrë që ta forcojmë këtë shtyllë kryesore të shoqërisë. Ka afër 25 vite që punon si mësimdhënëse. Mësuesja Gjejlani Aliu në ditën e saj rrefen për kohën dhe sfidat që u përball para dhe gjatë luftës, gjatë ushtrimit të profesionit. Periudat deri më tani kanë qenë të ndryshme, kemi kaluar në përfaza të ndryshme, me peripeti të ndryshme, periuda para luftës, pas luftës, deri në ditët e sotme që u ballafaqua me shumë vështërsi, me shumë gjëra të ndryshme që na erdhën, kështu që jemi munduar vazhdimisht të japim kontributin ton, që të jemi sa më të suksesshëm me familjen. Por sfidat për të dhe për shumë mësimdhënës të tjerë vazhduan, sikurse mësimi në kohë pandemie. Mësuesja e re Arjet Bajrami ka 6 vjet që ushtron këtë profesion. Ajo flet për përgjithësitë dhe sfidat që e përcollën këto vite. Pandemia ka pasur disa benefite, siç është mësimi i teknologjisë, ku nxënësit e kanë praktikuar më shumë, madje edhe mësimdhënësit janë futur në këtë botën e re teknologjike, mirë po krahas kësaj ka larguar nga nxënësit atë anën emocionale, zhvillimin e tyre psikologjik dhe social në ambientet tona shkollore, dhe kjo ka ndikuar shumë. Akoma po i vuajmë ato pasoja dhe neve si mësimdhënës na kushton të punojmë 3 fish ose 4 fish më shumë në ambientet tona shkollore që të arrijmë sadopak ato rezultate të cilat i kemi synuar më parë. Bajrami uron që ky 7 mars të bëj kthes në arsimin ton, sikurse ai vitit 1887, dhe të reflektojmë më shumë mbi rëndësinë e punës të një prej shtyllave kryesore të shtetit.